Kosova do zhvillohet ekonomikisht. Kosova nuk ka askush që mund t'ja cenoj sovranitetin dhe integritetin territorial, njëtën ku Kosova do t'je streje sigur të gjithë qytetarve tonë. Kjo është ajo cilën do t'a theksoja, çështje cilat kanë të bëjnë me hipotezat ngritura, cilat dhe lidhen me çfarë do shqetësimi qytetar apo politik, do t'i orientojmë brenda institucionëve edhe në mënyrë shumë të hapër, në mënyrë shumë transparente, do t'jeni edhe ju present si media. Kemi nevoj për reformat në sistemin tonë drejtsis, kemi nevoj që mos ketë vonesa në landë, kemi nevoj që bizniset mos i banohen me muje, me vite, lëndët, cilat kanë bërë me çështjen e kontestë pronësore juridike, një edhe në ku kemi nevoj që çdo afere cila e lidhë, çdo qytetarin tonë, pavarësisht çfarë do fuqie politike që ka, pavarësisht çfarë do fuqie financiare, tjetë i barabartë me secilin qytetar tonë. Këtë do t'jetë edhe për kushtimi ynë, do t'futemi në procesin shumë shpejt. Kam biseduar edhe me mandatarin të Betingut, i cili do të përfshinë jo vetëm sistemin e drejtësisë dhe sistemin e sigurisë, po në të kohë do të përfshijë edhe sistemin politik. Propozimi im do të jetë shumë i qartë për gjithë ne që jemi politik, po në të kohë edhe për gjithë familjarët tonë, e ripërsërisë edhe jo vetëm për ne politik, po edhe për gjithë familjarët tonë, në mënyrën që dihet saktësisht cila është e vërteta e çdo zyrtari politik, institucional, juridik në këtë republikë, që mos të ketë akuza, që mos të ketë njollosje të askujt. Do të shkojmë deri në fund, le të jenë për këtë sigur gjithë qytetarët e vendit tonë, të kanë shpresë edhe le të besojnë vendin e vetë, për arsye se ata kanë përgjegjësi, po aqë sa kemi ne cilët jemi përfaqësues të tyre dhe bashkërisht mund t'i arrijmë edhe mund t'i dalim që ta kemi sukses këtë shtet i cili është vetëm i yni edhe i gjithë qytetarëve cilët jetojnë. Kur thëmë betimin, si qytetar të Republikës Kosovës, është streje barabarte pamarësisht dalime cilat i kemi fetare etnike. Kjo është, qinësi e mirë me gjithë, por shteti pavarës së vëranë. Emrat e ministra do t'jenë shumë shpejt do t'i kemi, do t'jenë transparent, do t'jenë njerë cilët kanë kapacitete morale dhe intelektuale dhe një të nku nuk kanë asë një vështërsi apo penges ligjore apo etike që t'jenë ministra. Për këtë po flasë për si kryetari Partisë Demokratike të Kosovës, një të nku dhe që është në Vetingut. Ky vend duhet të ecë për para edhe mos t'i mbetet peng e asë një individi, kush do qoftë taj. Vetingut thashtë edhe jarë, është propozimi Partisë Demokratike të Kosovës, do t'i shkojmë deri në fund. Duhet përfshi jo vetëm individ si që jemi na, po dhe familjar të unë. Shko dhe në fund dijet e vërteta për se cilin për e neshë, për arsye se kemi pa shumë politik, ka njerës cilët dhe në fët janë të involvuar në gjërat kësia dhe flasin, për arsye se o bë edhe si mod, sa ma shumë involvuar të denonsosh gjoja krimin. Shkojmë dhe në fund. Kjo shtet i pavarë e sovran, ka organe, institucionet veta në cilët duhet i shkojmë dhe në fund. Për këtë tjeni cikur, nuk do tjeni vetëm fjallë e njëtën ku gjitha ato që kemi bashkëbiseduar me pensionistës, me punojnësit e arsimit, me punojnësit shëndësor, do të shkojmë deri në fund të implementojnë veçanërisht e rinjës që mos tentoj të kryon perspektiv jashtë bendit vetë, për arsye se asko nuk do të trajtuat sikur se tek adhëj vetë. Edhe dikush edhe një pyti edhe që se sa pak. Leonit të kësoj se marveshja që të formohen gjitha institucionet, qeveria dhe kuvendin, nuk ka konstituit kuvendit pa pas qeveri, kene parasysh. Leonit të kësoj edhe unë nuk do t'jem kryetari kuvendit që se nuk zgjedhet kryeministri Ramush Haradinaj. Edhe dyta, kjo është vendi pavarër së vranë zoj. Edhe në që se dikush ka synim, që ta bëjë listën sërbe, ta i përbolizoj rolin e tyre për hirtë, po ena o politik nuk është e mirë për këtë vend. Kur nuk do të audhejqë këtë vend Sërbia? Për këtë tjeni të sigurt, një të nko, asë një kush zim, nga asë kush, nuk do të lejohet. Sovraniteti o i shtrejt, edhe i shajnë një të nko, kemi nevoj për zhvillim ekonomik. Kjo do tjetë. Këtë mund të atëm, jo vëtëm në emërin tim, si kryetari Partisë Demokratike të Kosovës, për edhe në emrin e koalicionit. Qëpse
është mjaft me kaq që kishim përfunduar. Faleminderit shumë, do të takojmë herë të tjera. Faleminderit.